Për shëndetje, paqja e Zotit qoftë mbi ju të nderuar miq, anë mban botës. Mirë se keni ardhur në episodin e 7 të ciklit të epizodave që kanë të bëjnë me namazin dhe llojet e adhurimit. Sot do të flasim për namazin, mos dhënja e rëndësisë namazit, si dhe do të flasim gjithashtu edhe për portretin e namazit. Çka na paraqet pra namazi tek njerëzit të cilët kanë dëgjuar për namazin, mirë po nuk e praktikojnë namazin, si dhe kushtet se si të arrim të përsosja e namazit, si dhe shenjat e pranimit të namazit. Lidhur me këto tri tematika, ne pra do ta lexojmë një sure të Kuranit, surja e cila pra është surja Maun, dhe e cila ka të bëjë me namazin. Prandaj pa humbur kohë, po e fillojmë. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'ayta alladhi yukadhibu bid-din. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim. ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساحون الَّذِينَ هُمْ يُرَاءُونَ وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَلِيُّ Në emër të Zotit gjithë mëshirëshmit, mëshirë plotit. A e ke parë atë që mohon ditën e llogaridhënies? Ky është ai që i dëbon ashpër jetimet dhe nuk nxit që t'i jepet ushqim të varfërit. Mirë për ata të cilët kur falen, janë të pakujdesshëm për namazet, të cilët duan vetëm që të duken, dhe nuk u japin ndihmë nevojtarve. Fjala e Allahut të lartësuar është e vërtetuar. Të nderuar miq, po fillojmë me lutjen para mësimit, para studimit, lutje e cila është kënduar nga profeti Muhammed tek fëmijët e tij dhe është një mësim për neve. Bismillahirrahmanirrahim. O Allah, mbushe zemrën time me dituri të kuptuar, dritë, durim dhe besim. Më mëso dhe mos lejo që të jem i paditur. Më bëj që të mbaj në mend dhe mos të harroj. Të nderuar miq, sot do të flasim pra, siç tham, për shenjat e adhurimit, e pranimit të adhurimit, të namazit dhe adhurimeve tjera, për kushtet e përsosjes së adhurimit, portreti i namazit, si duhet të duket ai namaz, ai lutje që ne e bëjmë, por paraprakisht po ndalemi te kjo surja Maun, e cila sure përmend në ajetin e 4, mirë thot për ata të cilët kur falen janë të pakujdesshëm ndaj namazit të tyre.
Dhe janë të ata të cilët duan vetëm të duken. Pra, shikoni, njerëzit shpesh herë din t'i keqëpërdorin urdhrat e Zotit. Për shembull, këtë rast është bërë keqëpërdorimi i namazit. Dhe Zoti ja tërheq vretin i thotë mirë për ata të cilët kur falen janë të pakujdesshëm ndaj namazit të tyre, si dhe të cilët e bajnë namazin vetëm sa për të dukur. Por gjithashtu kemi edhe shumë versete tjera që muslimanët i keqëpërdorin, për shembull është ajo bashkëjetesa islame, apo martesa, një qahi përkohshëm, një keqëpërdoret, por diçka që ka Zoti e ka planifikuar për neve njerëzit si një punë të mirë që duhet ta veprojmë, si që është puna e namazit, mirëpo na me kalimin e kohës e keqëpërdorim namazin, kjo nuk do të thotë që duhet dikush nga njerëzit, qoftë profeti, apo Ebu Bekri, apo Omeri, që janë halifet, që këta ta ndalojnë diçka që ka Zoti e ka urdhëru. Por nëse duhet për një verset kuranor që keq përdoret nga njerëzit, Zoti vetë vetiu i apërkujton. Mirë për juve që e keq përdorni, jeni të pakujdesshëm ndaj namazit dhe e boni namazin sa për tu dukur. Prandaj të nderuar miq, ne kemi përmendur edhe në videot e tona në rrjete sociale se ekzistojnë tre lloje të muslimanëve. Ka musliman që janë vetëm me emër. Është musliman, nuk e praktikon fenë, mirë po është me emër, po ka edhe vepra të mira. Edhe ky është një musliman i rangut të vetë, sepse kur e kanë pyet profetin, çka është islami? Islami është husnul edeb, është sjellje e mirë. Prandaj ne në popullin ton, në shoqërinë ton, kemi musliman të cilët i kanë sjellje të mira dhe kjo e simbolizon që ata janë musliman. Pa janë musliman vetëm me emër. Grupi i dytë i muslimanëve janë muslimanët fetar. Pra janë me emër, quhen musliman, por janë edhe fetar. Gjithashtu kemi edhe musliman, para se të kalojmë te lloji i tretë muslimanëve, kemi edhe ata që praktikojnë fenë, por ja që Zoti i ja tërheq vërejtjen. Nëse veprat e tyre nuk baraspeshojnë me veprat e adhurimit, pra para namazit, veprat e tyre me njerëzit, keq sjellja, nuk sillen mirë, ofendojnë, shajnë, fyejnë, e të tjera, bojnë shpifje, bojnë thashetanme, nuk peshojnë drejt në vagë, në punën e tyre bojnë hile, bojnë mashtrime, namazi i tyre të të mirë për ata të cilët e falin namazin dhe nuk kanë kujdes pra me namazin e tyre. Kujdes nuk është vetëm me këshirë kohën e namazit, po kujdes është që para namazit mos ti mos të veprojmë keq me njerëzit që i kemi për rreth. Pra këta janë fetarët të cilët Zoti ja tërheq vërejtjen, a? Mundësh me qenë fetar që e falë namazin, por nuk do me thonë se namazi jo të bënë mirë, madje të bënë keqë edhe thotë Zoti, fevejlu lil musallin, e ledhin e human salati himsa hun, thotë të mjerët ata të cilët e falin namazin dhe nuk kanë kujdes me namazin e tyre dhe e falin vetëm sa për të dukur, që na jemi namazli e tjera e tjera. Pra, kë grupi i dytë janë fetar, muslimanët po dhe fetar. Grupi i tretë janë besimtarët. Besimtarët janë grupi më i lartë. Ata mund të jenë besimtarët vetëm me emër, me praktika dhe janë tamam besimtarë. Por praktika e fesë islame nuk është vetëm namazi. Nuk është vetëm haxhillëki,
praktike fes islame është me punu një pun halal, me dhën një sadaka, me tregu një fjalë të mirë, dikujve mi asgjedh një problem. Edhe këto janë pjesë të adhurimit. Si që kemi thënë në epizodet e kaluara, kemi 70 lloje të adhurimeve. Një prej adhurimeve është edhe puna halal. Punën ku shkon ti e ke e bën punën halal. Çka do me thënë puna halal? Nëse e ke 8 orë punë e 1 orë pushim, do me thënë 7 orë duhet komplet mu koncentru në punën tënde që me qenë produktiv. Jo me përzi punën tënde me telefonatën, me Facebook-un, me kuta diun, me rregullimin e thonjave, me pastërtinë tënde trupit mrenda orarit punës e tjera, këto janë mashtrime që bohen mrenda punës. Prandaj, puna halal mund të përzihet me një pjesë të haramit tënd, me të ndaluarës, me mashtrimit tënd, ndoshta mrenda 7 orëve ti e ke çpërdor 15 minuta, puna jote nuk është halal. Prandaj duhet me pas kujdes, nuk bohesh ti besimtar vetëm me një namaz të rregull që e bën, sepse ka edhe dikush e bën namazin, hajtë se më njohin njerëzit si namazli, edhe kështu e kamuflon veten. Prandaj të nderuar miq, kur themi fevelu lil musallin, njerëz ata të cilët falin namazin dhe nuk kanë kujdes me namazin e tyre, kjo do me thonë që edhe një prej predikimeve, mendimeve të dietarve, përveç asaj që lidhët namazi me jetën e përdiqme, me kohën para namazit, se ti smundesh për shembul, ke bot dikon dhe ke fyë, ke shajt, dikujt ja ke shkryt një mesaj, e ke lëndu, e ke hidhru, ja ke prish zemën, ja ke thy zemën, ja ke prish ditën, bomba kje dhe ja ke prish jetën, sepse me një fjalë ja ke thënë për shoqën e ti, edhe ai ka fillu mos me dashtë gruën e vetë. Dhe kështu pra, nëse ti para namazit, para se me hynë namaz, ke bo vepra që i kanë lëndu zemrat e njerëzve, qoftë edhe me qëto dygishta, që këto dygishta janë shenje para Allahut, që ti i ke keq përdor këto dygishta, apo synin tënd e ke keq përdor, duke ngulitur aty ku nuk duhet, dhe ke fut gjelozi të gruaja e filanit, e kote keq e falë namazin. Pra, disa dietarë, të shkullës e ehlibetit, thua që edhe kjo është mënyra e atyre namazlive të cilët pra nuk i kushtojnë kujdes namazit, po dhe nuk i kushtojnë rëndësi. Në fjalë të tjera, njeriu nëse ka rast edhe kohë ta falë namazin, mirë edhe qetë, ai ka kohë, nëse me falë mirë edhe qetë edhe mirë edhe mu përkushu Zotit, a i shkon vetëm e bon po, që aty e bon si gjimnastik, si fizkultur, edhe me ndonë se nëse i falë unë e 5 rekate, 10 rekate, 8 rekate ma gjatë, ka me ma pranu i Zotit. Jo, Zotit nuk shikon në kuantitetin, në numrin e namazeve, apo i falë 4 sunet, 4 farz, 2 son sunet, 2 vitra, për shamo me zëbina në fi, e ki vetëm namazi atis është 13 rekat, mereni me men, 13 rekat, ende sot njerëzi që kanë metë kështu verbërisht që besojnë, ende sot namazin e atis janë të lodhëm, të raskapitum për me flejt, edhe për zhumë, edhe pse Zoti ja ka leju, sepse farzi është obligativ, nuk është obligativ, syneti, 4 rekat synet, falen, për si mas me zhebit hanefi, se ato e kam studiu, për shemëll e murëm jacin, 4 namazit, sunet të jacis, 4 të farz, 2 son sunet, edhe turqisht bile është kjo nuk di son, thot sunet të fundit, as nuk vjen nga arabishtja, as nuk vjen kuta dion, nga mezhebet, të gjitha mezhebet sunite, sepse na e dim mezhebi sekti sunni, mrenda sunizmit ka 4 mezhebe. Mezhebe do më thënë shkolla juridike. E tash, kur na jemi të lodhun, na vetë shejtani neve në ndalë, hajë thotë flej se nesër e falë me kaza. Por,
kur e din ti që mundesh mos me i fal 13 rekat, po me i fal vetëm 4 rekat, edhe me qenë komplet i koncentruar në qato 4 rekate, pra Zoti ta pranon qato 4 rekate që e i koncentruar, se sa 12-13 rekate, apo në gjatë kohës Ramazanit, 20 rekate taravia, edhe 13 jacia që i ka, gjithsej, bojmë 33 rekate. Merëni me men 33 rekate, një besimtar që posa ka hynë në fej islame, edhe pas agjërimit, pas ngopjes së barku, shkon xhami, nuk ka shansa me pas ai koncentrim për atë namaz. Pra ndaj dietarët e Ehlibetit, e shohin që namazi i taravis nuk është obligativ, as nuk e ka caktu profeti Muhammed. Po atër si ka met, pse njerëzit falen? Njerëzit falen sepse besojnë verbërisht, sepse në kohën e komunizmit nas kemi pas libra, na kanë caktua Lazarin Kairo, që për Balkan është mezhebi më i përshtatër, shumë më liberal, mezhebi shkolla juridike hanefite, si në Bosne, si në jugun e Serbi, si në Preshev, si në Macedoni, si në Kosovë, si Shqipëri. Kjo ka qenë, atër Shqipëria ka qenë në diktaturën enveriane, pra kjo ka qenë e caktume nga Kairo, Egjipti, qendra e shkencave islame, që na, si Shqiptar, duhet të ndjekim shkollën juridike hanefite, e cila në vete ka mbajtë edhe liberalitet, po ka pas edhe shumë verbësi, shumë vështërsi, pra si që morëm edhe jacin, si që morëm edhe taravin, por njerëzit, ndonjëherë besojnë verbërisht edhe aq janë fanatik në atë besimin e tyre sa që të bëjnë gard. Të bëjnë gard edhe nuk dëshirojnë me ta kuptu një mësim të ri, sepse është ajo si themi faktori shqiptar, është atë nëse diçka unë nuk e di edhe nuk e kam dëgju, ajo mundet me qenë rren. Edhe më njëherë nuk e pranon. Pra kjo është një prapambeturi, sepse sot jemi në kohën e internetit, do të me qenë open mind, pak mendje hapur, mos rrini me fanatizmat e tuaja, ko jeni konzervu vetëm me ato edhe kaq. Islami është i lehtë, Islami është i dashur, Islami është paqe, Islami dëshiron që ti me një namaz të ndin, me një adhurim të ndin, me një dhënje që e jep, mos ta mendojsh, mos e paksova, apo mos valë, ndoshta s'ka me pas për nesër, për mas nesër, po ty ajo me të kriju knaqësi që ti kur e jep diçka, e sidomos kur e bën për hir të Zotit. Kjo pra është feja islame. Feja islame na bën të jetojmë relax, mos të jemi ashtu të robotizuar, jo 4, jo 8, jo 15, jo 3 kohë namazit, jo 5 kohë namazit, edhe për ato do të flasim. Mos t'i bëjmë padrejtësi njëri tjetrit, sidomos hoxhallaret, sepse edhe unë jam hoxhanesh. Dhe siç ka thonë, të parët që kanë mi hap dyrë të xhehenemit, profeti Muhammed paqja e Zotit qoftë mbi të dhe familjen e tij, janë hoxhallaret, dietarët, sepse normal që ju keni me mbesu mua, jo të gjithë ndoshta, po ju mbesoni mu, çfarë interesi kam unë në përmes këtyre ligjeratave t'ja hapi dyrë të gjehenemit? Jo, vallahi, kërkush nuk e ka këtë interes. Edhe milionat mi adhën dikush, nuk e kishëm dhën e hlibejtin tim për kur gjo hiq. Nuk e kishëm dhën profetin Muhammed për kur gjo hiq, sallallahu aleyhi vali. Pra ndaj të dashur miq, duhet me pas kujdes që veprime tona më përputh me namazin tonë. Nëse veprimet tona nuk përputhen me namazin tonë, fevejlul lil musallin, të mirët ata të cilët falin namaz dhe nuk janë të kujdeshëm ndaj namazit, nuk i japin rëndësi. Prandaj, për mi dhën rëndësi namazit, nëse je i lodhëm, Zotit ka thënë, besimtar janë ata të cilët falen edhe të shtrirë, edhe të ulur, edhe në këmbë, por ju që falni namazin,
mos e lejoni për vështërsit që na kanë bërë shkollat me zhebet e ndryshme, mos e lejoni me thanë, hajtë se të më kaloni atësia, por 4 rekat kemi falë. A namazi të ravis nuk është obligative, nuk e ka falë profeti Muhammed, as pak, mandje po kalojmë shpejt e shpejt. Ishte Ramazan, dhe gjatë Ramazanit, normal, çdo kush kanë dëshirë, është muaj i bekuar, muaj që na mushën shtëpit me engjuj, edhe duatet tona pranohen shumë në Ramazan, sidomos në kohët e natës, dhe profeti Muhammed falte namaze shtesë, namaze alternativë, na file namaz, namaze të natës të asaj natët e Ramazani. Dhe shkruhen në për libra tamam, nata e 2, 3, 4, cilat sure lexohen, dhe më thënë nuk ka pas taravi. Por, janë kanë nisë njerëzit edhe ata me u falë, në profetin Muhammed, profetin Muhammed i ka thënë sallallahu alejhi ve sellem, shkoni thot në përshpia juja, gjeni qetësin, gjeni atë rahatin e juj në namaz, nuk është puna ju me ardhë këtu, edhe me u falë unë veç, tjetëri veç, këj veç, unë e thot këtu e kam shtëpin edhe këtu e kam gjamin, prandaj namazet e Ramazanit natës falen në një qetësi të mbushur në shtëpin të e juaj me plot frymë, me plot respekt ndaj namazit të taravis nuk ka po natës së Ramazanit. Prandaj, mirë po, halifja i tret, e dytë më falni, Omeri, i cili ka bo disa risi në fej, edhe në ezan, edhe në namaz, edhe a i ka thënë, qka është kjo puna, pse po faleni tek e tuk? Kjo ka, masi ka ndruhjet profeti nuk e ka bo urdhër të aravin. Thot, pse po faleni tek e tuk? Hajde, thot, faluni me gjemat. Po, o zotëri Omeri, o halife Omer, ka pas aty njerëzit e ehlibetit që i kanë thënë, po namazit vetëm farze që janë, ato falen me gjemat. E jo namazit që ka janë sunete. Pra, sunet është namazit të aravis. Suneti që është 4 rekat para jacis ose para drekës. Ajo nuk falet me gjemat, me hoqë. Vetëm farzi edhe gjumaja falen me hoqë. Po ja që Omeri e futi edhe, halifja Omeri e futi edhe namazin, e taravis e bani me hoqë, edhe sot e asaj kohë ende falen namazet e taravis me imamin e gjematit. Kjo nuk shkru në literaturën islame, por shkru në literaturën sunizmit, ehli sunetit dhe aty në hadithet e tymve që kjo është tradita suneti i Omerit, nuk është i pejgamberit, sallallahu alaihi wa sallam. Për me pas mi dhënë rëndësi namazit, do më thënë duhet që ta falim sa ma nga dalë, ma mirë, me frimarje, me kohë, me qetësi, jemi dikun mësafir, mos qoni me falë namazin, ta këtu këmi a bo adetin, se ju veç me shku mësafir, do më thënë keni një zjaret po bani, edhe keni një sevap shumë të madhë, por ti kur shkon mësafir, do më thënë, nuk e kijat qetsin shpirtrore në atë shpi, sepse veç ndrimi i sejadës, ato vijat e sejadës i kjenë ndryshe nga sejadja jote. Pra, atmosfera është ndryshe, pra ndaj mundohoni që ta kombinoni kohën e namazit me kohën e mësafir lëkit. Pra ndaj, në shkollën e ehlibetit, shumë letë është lejohët që me u falë akshami, te spitet me u bo, edhe jacia me u falë, ani pëse s'ka thire zani, edhe mandej mas jacis, ora 7-8, shkon mësafir, rahat rrin me ta, sepse ti me shkun banjo të huja, me marë abdes, i shqetson ata pronar të shpis, një koqir të shpis, se banja është një vend ma intim, edhe na nuk duhet bohemi shkaktar, që ndoshta mja la komplet banjen, me hynë banjet e huja, e tjera, e tjera, kjo nuk është tradita islame. Pra nda janë loj mënyra, që na kur ta falim namazin, me i dhënë komplet qenjen ton, një adretu Zotit.
sepse Zoti nuk është i nevojshëm për gjimnastikën tonë. Nuk shikon Zoti në kuantitetin. Ai ke falë ti 33 recat gjatë Ramazanit, pra 13 recat jaci dhe 20 recat travi. Ala sot në xhamin e Tërzimallës, vllau im është në Kairo e ka kry, dhe thot hala sot tha djersitemi, s'ka koncentrim, njëni ka hongër ma shumë, gukson, tjetri kështu, dhe më thënë, kur një shfar nuk ka një koncentrim mrenda namazit, po si dhe qoftë, inshallah, Zoti ja bën kabull. Pra, duhet me pas kujdes ndaj namazit, jo vetëm mrenda namaz kur him, por duhet gjithashtu para namazit me bo përgaditje, me shku në banjo, vetëm ai abdesi, ai uji kur të bjerë në dorën tonë, me këqyr atë ujin se është krijimi Zotit që kërkush s'mundet me kriju ujin përveç Allahut. Edhe atë ujin kur ta marim, edhe abdesin kur ta marim, të gjithat i marim për hir, kur beten il Allah. Po e marë abdesin me ju afru Allahut. Çdo bun që e bëjmë vetëm për Allahun, vetëm për hir të Allahut. Fe vejlu lil musalim, njerës ata të cilët nuk kanë kujdes edhe falen, me namazin e vetë nuk kanë kujdes edhe falen, sa për tu parë, nuk bëhet namazi për tu fa. Është një rast, një person ka qenë duke falë namaz. Edhe si zakonisht, namazin e ka bo ashtu me rutin ju ka bo, poshtë e nartë, ruku, seshde, etjera, por ka dëgju që dera është hapë, dera e shtëpis, e dhomës, ka dëgju që kërëc është hapë dera, edhe ky thot vetë të regon namazin, filloj tha me falë namazin ma me vëmendje. Ma në fund, kur e dha selamin, es selamu alikum vë ramtullah, kur e pa, ishte maca. Tha, unë vend se me shiku vetën që jam në mbikëqyrje të Allahut, unë tha, e shikova vetën se, e fillova namazin me falë, ma me kujdes, sepse isha në mbikëqyrje të njeriut. A faktikisht, ishte një macë. Pra të mjerët ata që falin namazë dhe nuk kanë kujdes me namazin e tyre. E dyta është, duhet pra me caktu një vend në shpi, në shtëpin e ju, jo me shëtit në për shpi. Unë për shembull këtu në Qoshe e kam që 17 vjetë që jetoj 20 vjetë gati në këtë shpi, të njajtën Qoshe e kam për namaz. Dikush thot jo duhet me në shtjellë se gjadën, se falen shejtan. Kjo është gënjeshtër, kjo është pikje, shejtani zaten nuk falet, nuk është falë Zotit, prandaj u shëndru në shejtan. Po, jo, duhet me lënë musalla, me caktu një vend, edhe se gjadën gjithmonë me lënë shtruat, të shtrir, për me mund njerin me përkujtu namazin, jo vetëm një antar të familjes, po gjithë antarët e tjerë. Gjithashtu pastërtia është shumë e rëndësi, e treta duhet me këndu ezanin, i kametin, sepse kure këndon ezanin, kure këndon i kametin, qoft mashkull, qoft femër, qose ezanin veç në dëgjohet në mahal, nuk ki nevoj, por i kametin, e duhet me bo njësoj është si ezanin, do të flasim edhe për to veç e veç, por edhe do t'i vendos disa video që ju do t'a keni praktik, pra faljen e namazit me përmes videos, vetëm një alishoni internetit në kanalin tim YouTube i Gbal Hudut, i bën janë subscribe, vetëm alishoni ato dhe faljeni pa shiku në ekran, disa herë edhe mësoheni. Pra është shumë me rëndësi që ta këndojmë ezanin edhe i kametin. Kure kam pyet, ja Resulallah, pse më këndu kjo ezani i kameti, po e këndon? Tha, po e këndon hoxha, pse edhe na me këndu edhe njëherë? Spaku i kametin, për arsye, thot se, kur ta thirë ezanin, krejt me la që ka kanë atë shpirën ditën për namaz bashk me ty, para me ndone, të nderuar miq. Te profeti Muhammed nuk ka pas pse, pa përgjegje. Gjithmonë qose edhe dietarët e Ehlibetit nuk thënë vetëm po çashtu e ka lënë, kështu ka qenë edhe nuk t'japin përgjegje. Por dietarët e Ehlibetit çdo pse
Çdo pikë pyetje i japin përgjigje. Prandaj i kameti është ti kur thu Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayal al-salati, hayal al-salah, hayal al-felah, hayal al-felah, hayal al-khayri l-amel, hayal al-khayri l-amel, kat kameti salah, kat kameti salah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Pra, kur të thirë këti kametin, e janë në namaz, e janë në namaz, Allahu është i madh, Allahu është i madh, Muhammedi është i dërguar i Allahut, Rasulullah, e janë në shpëtim, e janë në shpëtim, Allahu same, Allahu ekber, Allahu është i madh, e kështu me radhë të nderuar miq, çdo kush që e këndon, bën thirrje, mblidhen engjujt, kadar kadar me dëshirën e Allahut. Nëse namazi i Zotit shpis, i Zojës shpis, është i përpikt, është i qetë, është i mirë, ai ka me shëmbëllu të krejt antarët e familjes. Ndo është ndonjëherë, fëmija është ma i ri, i zonëm me jetën, me luksin, me modernizmin e tjera tjera, por mos u brengosni se një dit namazi juaj kam i fut edhe ata në rrugën e drejtë. Vazhdojmë. Përveç e zonit, pastaj duhet që normal kur hym në namaz, duhet ta bëjmë, ta kemi edhe pastërtinë e dhëmbëve sidomos, sidomos dhëmbëve, sepse Zoti ka thonë, profeti Muhammed na ka thonë, kur lexoni Kur'an, pastroni rrugët e Kur'anit. Na kur lexojmë Kur'an namaz, lexojmë. Edhe duhet mi pastru rrugët e Kur'anit. Dikush i ka thënë, ja Resulallah, si me i pastru rrugët e Kuranit? Thot, nuk është vetëm ai pastrimi me brush, po është edhe pastrimi me largu veset e këqija, me largu, me i thonë direkt në sy, i tret, i dy, po flet me një shok, po flet për personin e tret, kemi thonë falë, vre se sështë aja ty, nuk po du me mush më katë veshin tem, ose ndryshoja muhabetin, mos folni për personin e tret. Pra, pregaditeni vetën e juaj rrugët e leximit të Kuranit. Goja juaj mos t'ju shaj. Një person i cili mallkon ose shon mëngjes, flet fjalë banale, një zot i shtëpisë edhe del prej shtëpisë. I thot gruas fjalë të këqija, për shembull fëmijëve nervoz me mëngjes edhe del prej shtëpisë. Allahu thot për atë ditë kam me largu bereqetin, begatin prej atij personi. Si e largon begatin? Ka pas sot me fitu 200 euro, po veç 20 ka me fitu. Për shkak se Zoti e ka hek rahmetin për mbijat njeri. Ose ka, e ka rrogën e caktu me mujore, po kam i ndodh diçka që duhet, kam i kërsit, janë i maqin, janë i send, kam u prish diçka, sa që kam e pas një dom nga ajo fjalet banale, sepse në momentin kur e shan dikon me fjalë banale i përdor, me laqët largohen, rrugët e Kuranit, ai person që lexon Kuran, nuk guxon më me shajt, me fy, me fjol, me fol fjalë banale e tjera. Gjithashtu, nëse dëshirojmë pra, që fëmijët ton të falin namaz, nipat mesat, atëherë nderojeni namazin, me nderu namazin, jo vetëm me kohën e vetë, po edhe me sjelljet para prake, sepse Zoti thot, për shembull, një person tankon në shajt, është fy, qoftë në TikTok, qoftë në internet, e ka tërpru, e ka poshtru një person tjetër, edhe shkon falë namaz, ose bën veprat këqia, edhe thot, Allahu Ekber, Zoti thot, qka? Kanë po e mashtron breti, pak ma përpara, shiko që kam i bënë e robi tem, ma lëndove, e poshtrove, e përfole, e shajte, e malkove, e lëndove, zemrën ja theve, ja prishe ditën, e stash po vjen Allahu Ekber. Hec, e që prej kru, s'ki namaz, keni kujdes,
Prandaj, thot Zoti, mirës ata që falin namaz. Gjithashtu, është shumë e rëndësishme, edhe kur të marim abdes, të mos nxitojmë, ta kryjmë abdesin me kënaqësi. O Zot, të lutem, ma jep librin nga krahu i djathtë, ma largon nga i majtë. Po, është pak e vështirë. Është e vështirë. Mirë po, falja e namazit mundet me qenë e vështirë. Por, çka thot Zoti në Kur'an? Inne me alusri ju sra. Me të vërtet, pas vështërsive, ju vjen lehtësimi. Pse është vështirë? Sepse shejtoni ka atë mundësin, thot, mas shumë ti ka punë me ata njerëzit që janë të mirë, që janë devotshëm, se ata ka dëshirë me i largu prej rrugës Zotit. Se këta që janë vetë shejtoni gjallë, me ata vetëm keshët shejtoni, dhe që është mumbre po ma kalon, ma të kjo koka ma shejton se unë. Ka mërmoni e më po keshët, po s'ka derë, më se këput këta. Po thotaj, mu thot po ma kalon, prandaj shejtoni ka pun me njerin e devotshëm, aj ka pun me ty, me thënë, hajtë bre, që t'ja gjumit, fale namazin, hajtë se falesh ma vonë, po qka duhet me bona? Na nuk duhet mi lën pretekst, mi lën sebeb zbon mi dhën shejtoni qajme na dërhy, po është vështirë, vërtet është vështirë, po në qaftë teme, i gvale Berisha u duti, sot po e tham, jo para këtyre kamerave, po para kamerës Zotit edhe engjëve që janë që këtë dhëmë, në qaftë teme, qoftë, dhe proni kështu, keni me po që keni me qenë njerës shumë të mirë, keni me po begatin e namazit, qka, si me vepru, është i vështirë, sidomos kur e marrin dikush namazin, pesko namaz, me njëherë, thush ky, u bo ma i devotshëm se saj që e falë 5 vjeta, 10 vjeta, 15 vjet namazin, po qka duhet me bo? Nisja një me lehtësira. Mos del prej banjos pa abdes. Ashtu sa ashtu, po pastrohësh, po lahësh, dhën pilajsh, ftyrën për regulon, mere bre, vetëm abdesin, krye, kaq, një muj dit në qafteme, një muj dit praktikoje me dal prej banjos me abdes, spaku njëherë mëngjes. Ka dal, mas një muj s'ka me gjatë, mas dy jave, keni me pa, keni me fillu, ka dal me falë dy rekat në namaz, ama nuk po dibre, po qysh, po tek, lishoje një video, do t'i qesë në kanalin tim, po edhe këto namazet tjera që bohen me durët e lidhme, të poshtë, drejt, e tjera, s'ka rëndësi, këto e në detajet e vogla, që ndërkaq namazin që shë ka falë ehli beti vetë qika i pejgamberit, do t'a keni në kanalin tim. Po së është me rëndësi edhe këto që i lidhin, i zgidhin durët, ju ma vone kuptoni që s'ka hiq nevoj mi lidhe, mi zgidh. Vetëm që shtot Kurani, rini të qetë në namaz, në lutjet e juaja qetësohuni, mos mendo a e ki dorën për mi këtë dorë, a për mi atë dorë, a e ki për mi gjoks, a nërë kërthis, apo bryllin me bryll, apo kamën me kam, këto janë detajet vogla që nuk në lidhin të Zoti, vetëm në zgidhin krejt, rëndaj, s'ka rëndësi, hape një video namaz aty, që si e fali namazin, hiqiqiq mës shoft, mere vetëm medito, ullu, bjernë seshde, edhe pa dije, ullu edhe medito. Edhe kjo është një loj adhurimi, medito, largoj mendimet e këqia, vetëm mendo, si kurse që kjo është kronja Elif, Allah, edhe krejt mendimet që ka të vinë, mos të hynë të mendja jote, po letë balafaqohen si shigjetat në këtë vijen e drejt. Në këtë vijen e drejt, edhe poshtë është një hink, edhe krejt mendimet gjuni në këtë hink e të dalin nga ju. Mendimet e këshia kur dalin nga ju, atër vinë mendimet e ndritura. Mendimet e ndritura ju japin ide të reja, ju japin takimet reja, ju japin rinia për shembull, veç me thonë, o Zot, bane bre që qaj djali e të mendon për mu,
Nuk kiti pun me tjetër kënd, atja shkruj një mesaj, atja bëj një provokim. Jo, jo, shkruj mesaj Zotit, o Zot, të lutem, se ajnë në mëngjes i ndan begatit Zotit. Ndetush, o Zot, të lutem, o Zot, bëne qatë djalin me mendu për mu. O Zot, bëne sot po mduhet qumë shumë, ajnë në shkrimi që kom e marë në komun. O Zot, të lutem, ma lehtë, so punën time. O Zot, të lutëm, sot kam provim, bën me fol me gojen tënë, me gojen time, le të folin engjujt për mes gojes time, me laqët e tua, o Zot, unë vetëm të ti më bështetëm, o Zot, unë vetëm për ty që ky balli jemi shkon për toke, o Zot, nuk më duhet kërkush tjetër me ju lutë përveç teje, o Zot, ne i lutëm i njerëzi, i premtojmë, i bojmë, e Zoti veçërin, thot, hej, more robi im, si nuk e din se kretë varët prej meje. Në momentin ti kur lidhesh me Zotin shpirtnisht, qatë, që ta ka dhënë barkun e nanës tënde kur ke qenë, edhe ti ke fillu me liviz, për ndryshe ishe ka një copë mishi që duhet me gjujtë, në atë momenti kur të lidhesh me Zotin, Zoti thot, u duje ste gjiblekum, më thirrni mua, unë jam aty, kanda unë thiri, ja rab, ja rab, ja rab, që në Shqip do të me, do në të thot, o Zot, o Zot, o Zot, a për shë po bëj, ka me thënë edhe o Zot, jo vetëm o Allah, pra, o Allah, o Allah, e thirë Allahun, sa e po thotë, më thirë një mërë mu, më thirë një mu, a unë jam aty. Atër, në mëngjes, qka të caktohet ty, qka të caktohet në faka, aja saj dite, ajo është për tanë dite, po vaki edhe për tanë javën ka me të ndjeka e në faka. Po atër, Zoti, që shpojetoj njerëzit, njerëzit, Zoti e ka të caktume në fakën e ditës për shdo njerin person, por thot, Rahman është, Zoti i mëshirshëm është për të gjithë, po Rahim mëshirëbërës është vetëm për ata, të cilët ja, i lutën Zotit, lidhen me Zotit, janë mbështetjen e kërkojnë të Zotit, nuk e kërkojnë mbështetjen as të profesori, as të shefi, as dikun tjetër, o Zot, pasunia e jote është ndurët e tua, o Zot, ma dërgo riskun, por këto janë mënyrat se si ne lidhemi me Zotin, pranda ju preferoj, mos dilni prej banjos pa abdes, kadar kadar, mos dilni prej shpis pa namazin e sabahut, po dikush të jo, po du të me fale dhe drekën edhe i qindin edhe akshë, o ti nisja me namazin e sabahit, mande nisja me namazin sabah akshan, shkon pun, vjen prej punës, mbrëmje, lidhësh, qetësohësh, dhe kështu pra, fillon ti me kriju një connection me Zotin. Pse na duhet namazi? Pse na duhet mbështetja e Zotit? Nëse nuk e kemi mbështetje në Zotit, ti kemi pas mbështetjen të baba, të nona, nëse mas nesër, të droga, të alkoholi, të e dashura jote, nëse mas nesër e kim bështetjen të gruja, besa gruja të banë dushman me vlaun, me nanën, me babën, sepse ti e mësu gjithmonë më mbështet dikujt, sepse Zoti jot nuk të ka që sens ty, nuk të ka dhanat bindjen që hej, aja është fuqia ma e madhe. Rastin e Palestinës, Izraelit, kërkush së mundet me zgjedh, përveç Zotit, përveç Allahut, se të gjitha anët janë fuqishëm, ndash Irani, ndash Izraeli, ndash Amerika, këtu mbetet vetëm fuqia Allahut, si që bani ato tërnadët, i shkatroj pa luft, gjithat Florid e tjera e tjera. Këtu të regohet fuqia Allahut. Pra na, kur themi kul huvallahu e had, në namaz, masa ilhamit, të thuaj, thuaj, wow, kujtë për i thotë këj Zoti? Thuaj, o i gbale, o i rblin, thuaj, Allahu është i vetmi.
Po i kam thonë, bre, unë e di që Zoti është një, unë e besoj Zotin që është një. Po ti e beson Zotin, po ti ke bo rival Zotit. Se në vend se me ju lutë Zotit, je lutë shefit, je lutë drejtorit, je lutë profesorit, atje këti. Pra ti e ke zbehe besimin tanë gjatë ditës. Pra ndaj thotë, kul huvallahu e ehad, kul. Kul i këbale, thuaj i këbale, për të rije besimin tanë. Edhe para se më ra me fletë. Kul huvallahun, më ndej skrollit. Se këshu tu skrollit telefonin, po e thamë pre përvojës, ha? Dzen gjumi edhe harron me thamë kul huvallahun. Këshu e dhe dzonë tri herë kul huvallahin, një herë elhamin, e për të rinë besimin tanë, edhe mës të dalë gjumin mëngjes, ti e ke kry, e ke për të rinë besimin tanë të zbehu. Allahu Samad. Allahu është mbështetja ime. Nuk më duhet mua as gjykaci, as avokati, as nëna, as baba, as gruaja, as kërkush. Allahu është mbështetja ime. E Allahu i ka robët e vet, i ka engjujt, i ka njerëzit e mirë që ty ta kryjnë punën të cilën e ka caktuar Allahu. Anëse ti nuk i mbështetesh Allahut, Falla mos t'i shkon filani, hupa unë kretë. Opa, e ke që Allahin fund pusit. Ose ai që e fali namazin, ai nuk po mendon që Zoti pe vigjelon, po hajtë se po mshe njoni, po mshe tjetri, hajtë se unë ta fali namazin, hajtë edhe kure shë e anash e maca. Thotë, wa, për macën unë e ka që u bona i përpikt, a Zoti po mvigjelon. Shufra, Allahu Samed, Allahu është mbështetja ime. Lem i e lidu, a lem ju led, nuk ka lindur kë, as nuk është i lindur. Nuk është atë, as nuk është birë i atit. A, shikoni, që është për e përforcon bindjen tonë, pra për në largonat e gabimin në besim. Atë, nuk është as atë, As biri atit, që thojnë të krishterët në emër të atit, në emër të biri të atit e ku ta diun. Fjo more zotri, nëse unë babën tem e kishëm pas zot, am kishlon mu baba im qatë shumë me maltretu njerëzit e kësaj bote, që s'ka mund baba jem me mbrojt mu, pra mos të njëllosim bindjen tonë, mos të keqë, Kuptojmë bindjen tonë, Allahu Samed, lem një lidve, lem një led, nuk ka lindur kë, as nuk është i lindur, Zoti nuk është i lindur. Qëfarë Zoti kishtë me qena i bebe Zot? Bebe Zot nuk është i, si me thënë, si fmi kur lindë, që shka lindë Isa a.s. edhe më njerë, si ka dalë prej barkut nënës, ka thënë, hej, e ka ngrejt dorën, mos mi thoni nënës të pamëranqme, sëpse unë jam i dërguari të kju, ka folë, fëmija dy orsh, mirë po, ajo ka qenë mrekullia e Zotit, e së mundet me qenë Zoti si bebe, si fëmi, si beqar, i martum, e tjera e tjera. Velem je ku lehu ku fuve në hatë, Zoti kërkujt nuk i përngjan, dhe ajo është i vetmi. Është i vetmi. Shtu pra të nderuar miq, janë këto për me qenë namazi janë i ngritur, pra për me qenë i përkryer namazi janë disa gjona, mos t'i bëjmë sukur ato nonat e tonat vjetra, plakat, që kanë thonë, tanë jetën kanë falë namazin, elhamine, kulhuva Allahune, e te hijat, kërja ke pyt, që ka do me thonë, kulhuva Allahue hatë, se ka ditë. Po dikush thot, jo po që na për me ditë ma mirë, du të me mësu shqip. O i zoj, o zotri, ti mësoj e shqip, si e kam mësu edhe unë, kurse kam ditë arabishtë. E kam ditë që kulhuva Allahu e hatë, thuaja i Allahu është një, Allahu është në bështetja ime, nuk ka lindur kë, as nuk është i lindur, dhe as kusht ati nuk është i barabarë. Ti kur ta thu këta në gjuhën arabe, mrenda namaz, edhe ja din kuptimin e kësaj në gjuhën shqipe, ti pa tjetër, o Allah, unë di që ti e një, ti nuk je asat, as biriati, ti o Zot je mbështetja ime, dhe ty kërkush nuk të përngjan, nuk i djalë,
se fëmia, baba i pëngjan, djali i pëngjan babës, qika i pëngjan nonës e tjera e tjera. Pra, këto jenë disa kushte që namazi jonë me qenin ngritur. Namazi i cili nuk ka përqëndrim, ma mirë, leheni, pushoni, rahatohoni. Zoti thotë, pse bre thotë o robi jem, pse bre po mbon në rival, rival, shirk, po mbon rival, po mi përzin zotnat e kësaj botës, ata zotnat e tu, se njerëzit vetveti u kryojnë zotrat vegjel, uf, ndodhë dishka djalit, vdes djali, rëzohët fëmija, wow, kuku, shka u bo, sen, cmot, me non, me bab, me fkrit familia, pse? E kanë zotat fëmin, e kanë si zot e këshyrin, nuk e kanë zot ta ma me thonë si zot, por në atë mënyrë, qatë shumë japim për kushtimat i fëmis, sa që diçka me indodhë, komplet familia demoralizohen, bojnë gjana tjera ati. Prandaj, këto e në shumë e rëndësi që na të që se falim diçka që se bojnë, ma mirë është me bo pak e mu përshëndru, se sa me bo shumë kuantitet me pas e mos me qenë aty të koncentru. Po kjo arrihet. Pra, kur ka vështërsi në një pun, aty ka sukses. Prandaj, mos e lejoni në ndimet e këqija me ju largu prej faljes. Po ti du të me thonë, wa, thirje zoni, po ti jenë vakt punës, ti vetëm qatë dëshiren edhe qatë vullnetin që e ki për me falë namazin, këta zotit ti shumë ta qmonë, edhe pse nëse nuk e falë në kone vetë. Normal që na nuk mundemi të ankohen me qenë të koncentrum, ka pas një rast, kanë qenë shokët e sënde, kanë thonë pejgamberi, hajde kush për juve, e falë namazin edhe pa mendu asni mendim tjetër, do t'ja fali dikush të gjyberne, dikush do t'ja fali i ka dy kuaj, edhe do t'ja fali kuajt njonin për ati kali, kuajve, edhe ata kanë thonë, oho, po cilin kam ma falë, ma në fund, atë bardhin atë zion, pra, normal që shkon mendja, por që ka bojnë engjyt? Engjyt presin rekatin e parë, presin edhe dytin, mos po vjen veti, presin edhe tretin, katërtin e shojnë që nuk ka hajnë, ala pa dhën selamin, qatë namazin, këllup të gjujnë për ftyrën tënde. Për ftyre, babab të gjujnë edhe thëtë sjej namazin. Pra ndaj të nderuar miqë, qësë po tash vjen rinia të po valla vështirë, po ti fillo me pak, fillo veç me abdes, fillo veç mos me dalë për shpisë, po jo sabaj shumë herët po falet, o nuk ka dertë, në qafë teme lema. Qatër, kur që është, nora 10, nora 10, hynë banjo, praktikoje, hynë banjo, merë abdes, falet dy rekat namaz, pije kafën, këqyre telefonin, qatër i ki kret, kushtoja një 5 minuta zotit, pastaj tanë ditën e ki për sendet e tua. Dhe, kështu pra, ne këto një në shpet e shpet, po i ledzoj disa hadithe të profetit Muhammed, sallallahu aleyhi vali, dhe po mduku që jemi ka fundi, ne do të përfundojmë pra këtë ligjerat, pra kushtet e përsosjes së adhurimit. Pra si me përsos adhurimin ton, sepse ka njerës të cilët veç e kanë falë namazin, e kanë hej gajlen, edhe nuk kanë shpërblim, po bërsh nuk kanë vetë, po shpërblime nuk kanë, po në në gjithat punë e bojmë me rabdes, falë namaz, ullu për ullu, seshde, edhe ma në fund, nësë me pas shpërblim, është pak e dhimshme. Gjithashtu ka një prej haditheve, thotë të profetit Muhammed, që thotë që vërtet veprat e vazhdushme dhe e pakët e kryer me bindje të thellë, është më e mirë, pra vazhdushme, çdo herë falë, mëngjesin për shembull, dhe është e vazhdushme dhe e pakët, dy rekat namaz,
e kryer me bindje të thell, është ma e mirë të Zoti, sepse veprat e shumëta dhe të kryera pa bindje. Që thash, pesh e falë namazin, po nuk e kam su atë qka do me thonë në realitet namazi. Gjithashtu, për namazin, nuk mundëm me arrit portretin e namazit me tregu si duket në portret namazi, por herën arshme do të vazhdojmë, po do të marim edhe disa hadithe të cilat ndoshta i kam kalu pak, sepse jam koncentru që t'ju them ashtu nga bindja ime, nga studimet e mija, nga vetë praktikimi imi namazit, si majre, si adoleshente, si non, si grua 40, 50, 60 vjeçare, etjera, etjera. Nga praktikat e mija, ju kam tregu disa gjona të cilat shpresoj që të juve ju kan nxit dashurin për me fal namazin, dashurin për me marr abdesin. Dhe kjo mua më knat, sepse unë jam vetëm në shërbim të fjales e Zotit. Por, shpresojmë që edhe ju të keni dobi. Thotë kështu, thotë nëse kushtet janë të pranishme, vepra e adhurimit do të përfitoj një vlerë të jashtëzakonshme dhe përsosje më të lartë. Ashtu sa ashtu, je duke falë namazin, je duke i kushtu ku, po mundoju që ti me qeni pranishëm në atë namazin tonë, sepse kjo prania jote, do me thonë, ngritë shpirtnisht. Po e tregoj dy praktika. Një praktik për jetës profetit Muhammed, sallallahu alaihi wa sallam. Kur është falë profeti Muhammed, edhe ehli bejti, Fatimia, Hazreti Fatimia, edhe imamat, ata kanë qenë të mësuar, të dhuruar shpirtin adhuru se kanë pas nga ona Zotit, thuhet se kur kanë hynë në namaz, e kanë pas ftyrën si kurse të një gjenaze, të vdekurve. Dhe më thënë, atë shumë jenë përkushtu, si opiume kanë pas namazin. Prandaj edhe në botën tjetër, thot, namazi është opium për shpirtin e njeriut, sepse është shumë vështirë me dalë shpirti prej trupit. Është shumë e vështirë. Prandaj edhe profeti Muhammed prej gishtave të komës, majeve të gishtave të komës, do më thënë, komplet trupi shtrydhet. Edhe për herë të fundit bëhet gjunub, i papastër. Prandaj hoxhanishat edhe hoxhallart, kur i lajnë gjenazën, do më thënë, japin gusul, pastrim fetar. Njësoj pra, sikur kur bënë mardhanje bure grue që duhet me marë gusul, edhe kjo, jo prej qefit, po prej zorit, njeriu pra, bëhet për me marë gusul. Pra ndaj gjenazën e lajmë, edhe prej gustit. Dhe kur fillon me i dalë shpirti, nuk del prej qafës, prej komës, prej gishta, prej komëve, prej gishtave të komës, komplet. Kur i erdhi profetit, marja e shpirtit deri tek beli, tha, o Allah, lehtësoje dhënjen e shpirtit ümetit tem. Prandaj thot, ata të cilët janë namazli, e kanë opium. Sot opium një dhëm, një operacion më të vogël, një thonë me dashtë me hek se të ka marë plag, o shumë vështirë me hek pa një opium të vogël, lokal s'paku. Prandaj, opiumi i shpirtit ton është namazi. Dhe gjithmonë fjala e fundit e imamve që i kanë lënë emanet njerëzve të vetë për rreth, kur i kanë bledh, unë thot po shkojmë botën tjetër, emanet namazin. Sepse përmes namazit ne e bëjmë miraxhin, si e ka bo profeti Muhammed miraxhin, ngritjen në qjellë shpirtërore, takimin me Zotin, ndërka e sot miraxhi besimtarit, çdo ditë është namazi. Një rast, imam Aliut, se disa rëfime nga librat sunnite, gjithmonë ato epitetet e imam Aliut, se Muaviu ka qenë
ai mbreti që i ka detyru, dietarët i ka mbledh në borin e vetë, edhe i ka thënë shkruni kështu, 20 vjetë resht Muaviju, baba i Jezidit, që ka myti Imam Hysenin, e Muaviju që ka bo gërdinë në luftën e Sifinit, 70.000 mësliman, janë mytë me zveti për shkak dredhinave të Muavijut, që sot në përgjamia i thënë radiallahu anhu, Zoti qoftë razi, për shka razi, për pun të këqia që i ka bo, e tjera, e tjera, dhe ja vendosin këto tregime, do më thënë që ka ndodh i mama liut, ta vendosin, hajde e gjojnë Halid ibn Velidin, thot kjo shpata islami. A, Zulfi Kjar, do më thonë, i kanë thonë, zbrit engjujt Gjebraili, do të flasim tjetër e, zbrit edhe ja vendos emrin nga ana e Zotit, shpata e Zotit, Luan i thënë Imam Aliut. Nese, këto epitetet gjithmonë ja kanë marë Imam Aliut, s'kan mund me shajt, me fyqa qumë, se 20 vjetë e ka shajt, Muaviju ka thënë në për hytbe, në për gjamia, sa ma shumë shane Alijun, po shtrone, edhe mas i ka ndru jetë. Dhe, po e kalem të fundi ardhëm, të që këtë regim interesant, dhe shkon në mes të komës, fri gjunjeve të poshtë, i hynë një shigjet me tri reme, i mama Alijut në komë, ato shigjetat më të rrezikshme që ja shkoqin komplet muskulin e komës, edhe të trijat kanë qenë me helm më të shpejt që reagon në trupin e njeriut për me vdek, për mjo helmu trupi, dhe si të shkon kjo shigjeta i hinë qëtë shumë keq në komë, sa ata mjekte asaj kohë, thënë, ja Resul Allah, shkojnë të pejgamberi mua në ku, qka me po, thë, s'kemi shansa më janë zerë këtë shigjet i mama liot, për pos më janë këput kamën, tha sepse helmi për ja ka plonë trupin, shigjet asë sëmë për delë kërqysh, kama komplet për i prishet, thëtë pejgamberi, a këtë probleme keni, thëtë ju, thëtë shkojnë, thë, kur të hynë i aliun në mas, atëherë operone, edhe, i mama lija, Allahu Ekber, hynë namaz, që që thash, pasusit e ehlibetit, imamët e ehlibetit, familja e profetit Muhammed, këta kur kanë hynë namaz, sikur me qenë të vdekun, ma nuk kanë marrë vesh, a ju ka krujt ftyra, të kru kanë namaze që bëjnë para qabës, jo e krujnë ftyren, jo krahun, jo ato, jo këto, hiq, prishe namazin, të në t'i si e koncentru, mo zotri, oj zoj. Gjeri sa ty t'kruat trupi, ajo kjo, ti kur t'hy namaz, mo s'ka krumje, s'ka prekje, andej këndej, ehlibejti rëpsisht e ndalon këta, dhe ka shte e lusuneti s'kam problem, krujet i një herë, dytën herë, ani tretën që se e kru në atërë, o zotri, s'ka hija i gare me bon, në lupri namazit, pusho, kruju, pastruju, mëndi kur ish namaz, koncentrimi jo, du të me qenë aqin masa që mos me kuptu ku pëtë kruat krahu, a i ke lidhë durt, a i ke sgjith, vetëm ki me shku si kur gjenazja që shbohet, dorzohet para Zotit, komplet shtrihet gjenazja edhe mshtjelin, nuk ka dorzim para Zotit e ke lidhë, se ke lidhë, e ke sgjith, se ke sgjith. Edhe i mama liju hynë vopë namaz, edhe ata mjekë kamën tak, tuk, shpëton njeri. Pra, namazi për besimtarin është opium i shpirtit. Namazi për besimtarin është connection, lidhje me Zotin, mbështetje të Zotin. Keme pa punë të tua, thush, o Allah, që shpëm kryun këto punë, dështa ke pasot 3-4 punë mi kry, edhe ke thonë, njënën me kry, mjaftushëm, po tap një selam, tap një person, tak tjetëri, punët do një herë ke pa që shtë kryun, që s'ka se me ndonë. Andaj të nderuar miq, namazi gjithashtu ju largon prej punëve të këqija, por është i vështirë namazi, sepse shejtani mas shumë t'i lufton me namazlit. Bile edhe namaz kur hynë, thot prive tak që ju t'i dhe, hajbe se s'ka dertë, hecë me knaqë, e namazi maj mirë, i të devoqëmit është për shembul, për gradë, që këqyrin seriale, për para ka qenë një seriale dhe s'ke pas në YouTube,
me pa, në qofë sa e ke pa atë serialin që ka qenë orari kur me pa, edhe ma aq, jo, jo, të ka shkua i inserti ndoshta ma i miri. Ose, për shambull, lojrat futbolistike. Tash, është lujtë, lojrat, mirë po kënina po thire zoni. Kush prej jush e le lojën edhe shkon falë namaz? Aja është namaz liju ma i miri. Inshallah Zoti na pranon lutje tona. Inshallah Zoti na falë gjunahet tona. Dhash Zoti që të në ndryqohet zemra, mendja, me këto fjalët që unë veç po ju për cjeli jam shëptore e Zotit, edhe unë po i ledzoj dhe po ju athem, edhe normal pak nga praktika ime. Pranda e lusim Zotin që të jemi dashamirët e ti, e lusim Zotit që ta ndjekim rrugën e vajzës profetit, rrugën e familjes profetit, sepse ata kanë qenë më të edukuarit, rrugën e shokve të mirë të familjes të profetit, sepse shokt mundon me qenë me miliona, ndërka që vajzat, vajza, djali, evlati, një, dy, tre, imamët janë ata të cilët Zoti i ka përmend në Kur'an. Profeti është ai i cili Zoti na ka thënë në surën Nisa, ajeti 59, e ti ullahe, o e ti u rasul, o e ulil emri minkum, bindju një Allahut, bindju një profetit, dhe bindju një atyre që ju japin urdhra. Urdhra na japin pas profetit, kush kanë qenë? Imamët, imamët s'kan lidhje me khalifat, imamët janë mbi khalifatin, sepse imamët janë ata liderët shpirtëror që neve na mësojnë si të jetojmë, si të veprojmë. Prandaj, shpresojmë që të na mbri shefaati, ndërmjetësimi i profetit Muhammed, i ehli betit, i 12 imamëve, të ndryqojmë në fund zemra tona, të rahatojmë zemra tona, të qetësojmë zemra tona, duke i dërgu salavat, selame familjes profetit Muhammed, vetë profetit Muhammed. Allahumme sali ala Muhammed ve ali Muhammed. Allahumme sali ala Muhammed ve ali Muhammed. O Zotim, o Allahuim, dërgoj selame Muhammedit dhe familjes Muhammedit. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira, bereqeti Allahut, begati Allahut, qoft mbi ju. Shihemi radhëve tjera, mos harroni, bëni subscribe, bëni edhe zilën shtypeni në atë pjesë, që t'ju lajmërojmë edhe radhëve tjera për programet e tona, për emisionet tona, me një shpërndani e keni sevap, nëse dikush i udhëzohet nga kjo video, nuk e kam sevap vetëm unë, po e keni sevap edhe ju, prandaj shihemi radhëve tjera, ju përshëndes, assalamu alaikum.